Let your Holy Spirit rain down. Can you feel it? Can you feel it? Let your Holy Spirit rain down. Bless the nation, move your spirit on us. Let your Holy Spirit rain down. Can you feel it? Free your minds. Let your Holy Spirit rain down. Like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak.
She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. Ashtu dhe dallgët më të larta. Nuk e dija a kuptohet qartësia e dallgëve nëpërmjet ekranit, por janë goxha të larta. Me pas surf mund bëhet surf. Ktu është një pjesë e plazhit Merër. Ka pak bura tu afër kazinos. Dhe kjo është komplet lungomare, ku ndër është mbush plot me turista që pinë nëpër këto klubet. Si Zhavor është më shumë se është rond, por e bukur është sepse ka dusha dhe plazhi është komplet i lirë. Nuk ka shezllona, nuk ka çadrat i sjellim vet ato njerëzit. Këto i kanë vu për tani që është dimër, sepse në verë këto nuk janë këto tullat shumë. Kanë vu për detin. Pa disi të pastroj pak xhamin, sepse uji detit pra dallgëve e boni pis. Atë është pak si më i qartë. Dhe këtu tani për pak është kalaja. Kratë majt kena qëndrën, kratë djathtë kënej Buzdetit. Është kalaja e bukur e qytetit Mentonit. Sa është të thënë që duhet jetë se s'bëhe madhe kalaja, dhe e vogël është e bukur. Ka goxha mur rrethus, është edhe muzeu i qytetit, edhe i peshkatarve. Dhe këtu në kratë majt është qendra dhe qyteti vjetër atje lart. Kjo është komplet pasegjata lungomare.
Dhe këtu qendra e qytetit. Pasegjata në qendër. Këtu po bëjmë punimet, pas kanë bërë me një kalim, kjo ka qenë me 2 kalime kjo rrugë. Dhe atje në fund është Italia. Nuk e di, po kjo ngjan shumë, domethënë me qytetet italiane, kjo pjesa këtu lart e qytetit vjetër Mentonit, duket i çik si jugu, si Napoli. Si ato qytetet kështu, që janë në bregut të detit dhe në mal. Shtëpit njesh njëna mas tjetrës me rrugë ngushta. Dhe kjo është komplet pasegjata pra shëtitoria e Mentonit. Duke shkuar drejt kufirit italian. E pastër, e bukur me palma. Poshtë janë disa lokale dhe atje në cep është plazhi me rër. Ku është dhe fusha futbollit. Gjithashtu dhe i parking shumë i madh ku bëjnë dhe gara me kuaj. Nuk e dija shifet komplet atje. Pastaj më poshtë do shohim është dhe porti Mentonit. Çdo 2 diela bën merkata e antikvariatit dhe gjënave të përdorura. Po shtohet pak trafiku sepse jena afër kufirit. Kemi të pjesa portit, porti Mentonit, pra në dalje të Francës. Si që thot tabela këtu që nuk shifet, Italia dhe 1 kilometër. Kjo është rruga, se ka 3 rrugë. Një është autostrada, një është galart. Dhe kjo është rruga Buzdeti që i thënë, kostiera. Pikërisht ku është ajo tenda atje. Rrugën e kanë ngushtu pak, se kanë heq parkinget në krah djathtë dhe kanë vu rrugën e biçikletave me 2 kalime lart e poshtë, edhe të komsorëve atje në trotuar. Shumë bukur e kanë bërë. Dhe më përpara biçikletat ecëshin bashkë në rrugë makinës dhe ishte pak e rrezikshme. Kjo është pika fundit e Francës. Ja ku është dhe medaljoni Astridit, se kështu quhet ky parku këtu lart, parku Astridit dhe vila Astridit. Nuk e di kush mund të jetë ky Astridi. Dhe këtu po e mbyllim, se tani fillojnë kontrollet nga ana policisë franceze, mbase dhe italiane. Dikur e kishin heq këtë kufi, tani e kam bu prapë, ja ku është. Ja ku shifën pra. Nga ana italisë nuk pas këta. Nga ana franceze po. Zakonisht ka kontrollën nga 2 anët. Dhe këtu jemi në Ventimiglia, Latte Ventimiglia, quhet ky vendi këtu. Pikërisht si qumshi, latte. Do futëm në Itali.
Merhaba Effendi. Porca miseria, come va questo? Ciao Typhoon. Questo qua è una cabina, guarda che bel Ducato. Sto andando Portogallo. En discoplass. Alene i mitt huvud som i Alcatraz. Fyller vekk, men jeg fant en plass. Heller gå alene enn med knust kompass. En lang vei, men det er over snart. All in, halvblind, men jeg ser alt klart. Ser på klokken, tiden går. Så mange drømmer som går topp. Mange lever for å jobbe og pakker drømmen ned i bak. Ingen kjærlighet blant tyver. Egoister overalt. Deler alltid med min brormann, selv når livet deler alt. Bella vita, bella, bella vita, kapitan. Bella vita, bella, bella vita, pelikan. Bella vita, bella, bella vita, kapitan. Bella vita, bella, bella vita, pelikan. Mirëmëngjes grupi, mirëmëngjes. Na doli dielli. Ju përshëndes gjithve, hajde i ditë e marë. Shok. Jena me këtë transport kuaj. Ecco anche Succio, ultimo arrivato, come sempre in fondo. Jimmy, Tommy. Marco a piedi perché pesa il camper, allora fa scendere Marco.